Шандетев, няма дно не. Понадивши една на деме, почени кувак не една чой, и пошла детска замра. Те дзеши куса, ти на Андия ке не косуша. Пошла дете една, а му нашим тръгу се, со вите убън, че на Косовје и пари, по рекорден, че ке пи, ма шум ти чоя. Обънен три вите, веч пред котра. Андия ще фриксум, пренайкуна, че му нет ме тафи рекорден е чоя. Jo, absolut. Jo, blir bara kurs med den här kursen. Så att jag är ska jag ta på det yngsta. Men om sedan, väst nästa månad med precis av pionet, jag planerar. Att någon med pyt till att pion månad med tas av en sutsjöjn? Asnja. Är du sigurd? Är du sigurd. A më nëshem të regu pak për profesionin me cilin mirësh? Profesionin me cilin mirësh, punë i ka pak shumë pak, pak shumë pak, edhe qaj piqështë, qaj valzaj, me valzu jam i letë. Pasi që vesh jemi të valzime, për dresoj e pinë qajnë, a dë zënë kongë në Adelines për zini qajat? Fej, po, dë gjaj ka jërë, po për me valzu jam talent pra të unë jam. Edhe për qaja për me valzu, vëlloj me zot traktorit, se përshame posë muzikë shto laqë i shpisha. Po me posë të panë, s'po fulis, për mito. A të kam do të nërë me pi qaj edhe me valzu? Po, hëbje, kam atë punë, që pesh. Qëfar qaj atjeri pin, apo i qëndrën besnik vetëm ti qaj? Vetëm ti qaj. A të nëmë, pas e vesë qemi të muzika, kësh me nënë që është baba i muzikës? Pini plët. Të thonë baba i muzikës, baba. Po, për qaj, baba i qajet, ëne. Për të gjitha ata që halasi kam përvu këtë loj qaj, qëfar mesajë mund është mja dhonë atë në? Po, prevene. Ma mire me pi qaj së në diska tjera, ka të li farë sani që për njëri. Prevene qajnë. Okej, okay, a mund është më tërgu atë nënë se qëfar qaj e pënë ti, a e pënë të letë, mesëm apo të rëndë? Mesëm. Qajt mesëm pa liman. Pa liman? Pa liman. Limonit arrut pak. Limonin e kam. Ljo se kam avak. Andan me t'pyt, qaj kështë thonë vajzave cilat ndojnë mu martu në vushtre, po nuk kanë qef me qi qaja? Jo për ata let martu e në shlirë se kësh në shpes pina. Këtë pina vetë qesëm, vetë bojnë a izmet, për ata është lirë. Mësë gjeni pa martu për qoja. Unë që më të regu se që ka bënë në kohën të ndët lirë? Kohën të ndët lirë, ti qaj, vazaj, po ne i ka pak, habi menimin ditë natë e këmë vështë të qoja dhe të shala për bojët mirë. A i mirë, mirë të gjithë qysh, për mirë është kështë përshamë kërët një natë të rite, na ja po pinë qaja, si të kesh buza zemra, kesh emisioni, kesh ingjinja. 24 orë për Adnanin pa qaj, qëfar mund të jenë? Na mirë me mazë shpirtin. Edhe qajnë kur ta qesin të mirë, dhe të me falem dhe unë një. Linjajt, i mirë, i poq, dhe të me avon njërit notën. Adnan, a ki vend preferum ku e pinë qajnë? Jo, ku të mëj. Shëmica, i falem dhe rej. Bëllë heqë bëva kitë të marrin pare, kërë jam kështë 2-3 qoja, 5 qoja se jenë, s'me rritë në kohën, gjëdhitën kështë në për kafe, a s'ka shonë të më po kësh, 3-4 qoja një kohët lirë, një gjusë ore, një orë në qëtetë, po shumica dhe heqë të një në mirë në regullë është. Gjde sen që doket ka ullëzë në dënë. Ka qef, dhe të janë njëri qefin, gjitha njënën, a po dhe shqiptar jem shumë, gjënë të mirë, pe zemre. Po, ja fandej shumë për krejtë qytetarëve të vendit temë të shtërës. Adnan me të pytë, kur ka fillu dëshira për këtë leqaj? O Allah, me më pytë pe që e di që i mbo pak një shka. Në ashtë edhe ju më lejë, për burë që është të spëdi. Zdi pëse kam ka që më rakë. Mi pos letrat vizër, mi pos që apë di unë me shku në Amerika, dikën një ashtë. Dhe më këtë një shka, pëlqimi jam, jetë jam, gjithë shka është për qaj. Edhe përshëndes krejtë ata, shumë e njëri për koqevë më po, shumë e njëri për dënë fëta,
kam 500.000 foto i kam 913.000 klikime. Edhe pëse kom thonë, lapet për thamë, në shtë nuk është kërgjo, për në qatë gjendë mirë që jem, me shumë e publin, bom mirë sa. Qa këna bo dhe që tash, për plës që a bënëm për Shqipni, edhe unë jam bom mirë, nëse i në liber të genisit, besën për jallë vetë vetë edhe këtë kretëve, që dy erë këmë thonë së dështë e treta erë, kretë këmi qke për dëvarëfër, një jo, s'kam në urë, se s'kam në urë është njerë i gjënam, dhe onë, po për dëvarëfër, ku ka nevoj, si dëmës për gjamia, për tepia, për gjendë që jenë pa qef, ku ka nevoj, heqë 10 cent s'kam i morë, edhe pëse kam nevoj, në ashtë edhe për 10 euro, po këmi kanë qef me po poplën tem mirë. Adnan, a me ndonë erë me e thyrë rekordin tëmë personal të 70 qajave në ditë? Mendoj edhe kësha thy edhe e thej kur du, jemi bindën, po pela dhe naj dit pak të ke për otër tre njësë, gjithë shka, po kanë që me më po, se së të thej rekordin, kryhet, dhe ma unë, gjithë sen që të kryhet, mo, pelaj me dhe naj dit qeshtë, kur dëni që të bëhet dikur, që të të po thej rekordin, hinë liber të gënisit të dhe, dhe thej edhe i. Anon, cilë është mesajit për fund, për gjitha ata që kanë qef me pi qaja? Letë e prevojnë, letë e pjanisin, letë e pinë. Qaj është edhe al-halal është me pi. Me të pytë, qëfar knatësi e ndjenë kërë pinë qaj? Më fa ditën zemë, si me në gjinu tanë ditën, e me prisë tani me ujë. Pasi vetë që jemi të flati, a e pinë qajnë e nëzete dhe verës, apo vetë në dimri? Qëtë njëjtë. Dimri të verë. Edhe diqysh të mëngin. Në dhe pëse i pi për shamës, 70 apet në mdojtë gjumë i pi. Adna, nëse të kanë do të nërë me shku musafer, edhe nuk të kanë qitë qaj, qysh jenë dje? Dyqysh më shdo të shenë kanë, trupe, trak, që kërë, së ty qysh me të thamë. Bërë kësë jëmë kanë kërëve, si me kanë dikon jesirë. Për njesë që kanë pi njeve që kërë trak, trupe, u shliru. Për shëndes, krejtë kërë shëshe, për shëndes emisionin Kosovësha që i kam të veçan nga shpirti tonë qytetarë të Kosovës edhe unë përshëndes krejt edhe ata në Prishtinë që mëndë të spresin me pi qysha po mua në apipim me krejt këna me pi këna më taku edhe në Kosovësha edhe kom e vazhdu një fjallë pja ullo dhe një bejtë për otë të temë edhe shpetin desin e përshëndes që i kom e mftu aty me obo një vazhdim ty si ka mërma me dvejdi shka po që shiki janin Agën. Agën, e bojsh me shnet, Andere. E imer me shëndet. Piti një a dë, unë pipi edhe një zetë ekstra tjere. Lishtë dë pi. Okej. Okay. Hajt. Pse për shamë del jë pesi dë, jë pi ma shumë saj. Kërse e veti tani kështë. Telefonin e qelit gjithë, njëtë natë, në dytë natë. Edhe gjithë këm e qelit me blokoftë pa pone. Pse mënohen me masi? Për qaj ndollë, e dim në tonë, po gjithë sen, nga zama kështë e afoli, emisioni shpetim deskit që e veç këtë emision, Kosovësha, sa t'ja në gjallë dhe sa arraj. Kështë e në gje, mirë, po kështë e në gje, ju dhujnë me në gjoftë, se është njëri shpirt nësër i mirë. Ju që e këmë pravu edhe shumë, po njëri dofet. Në falemëndërim shumë shkanë për kretë, tjerë televizora, jo përshëndes edhe juve, kur gjithë keqe s'kam, po diska i veçan, kjo emision që përna bën neve, që shtetë ljumë tërë të keshër, kështë jumë konë dhe që kështë jemë sëtë. Adnan, a më shumë të regu se, mas e veç t'je veteran i qajrave. Kallëzëm se që shpje qaj? Që është akoma, kur të akoma. A është me rëndësi temperatura, a pje sa është i nxehtë, apo të me ljumë uftohë pak? Yes, normal sa është i nxehtë. E nëse të përvlen? Ja, së përvlen. Të menë në nërë pak, guen se të menë, i frynë.